Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se keni ardhur në emisionin Para dhe Pasuri. Sot të ftuar kam zotin Arbi Agaliu, cili është administrator i Universitetit Evropian të Tiranës. Këtë javë ka filluar dhe viti i ri akademik, në të cilën ne do mundohemi të diskutojmë pikërisht për çfarë ndodh me forcën e punës ose me kualifikimin e krahut të punës në të ardhmen në ekonominë shqiptare. Vjet tre që nga viti në vit shumë gimnazistë po largohen nga zgjedhjet e tyre për të vajtur në universitet ose po largohen edhe nga Shqipëria. Për të falë trendin e tyre dhe çfarë dallimi ka midis universiteteve private dhe atyre publike dhe kush, si do thuash, ofron një trajnim më të mirë të studentëve, kam kënaqësinë të kem Arbin. Arbi, faleminderit që pranon ftesën. Faleminderit për ftesën, Besart. Ajo çfarë vjet tre pikërisht nga statistika dhe regjia, nëse mund të më ndihmoj me grafikun e parë, është numri i studentëve akademik për vitin 2017-2018. Universitetet private ka një pesh të rëndësishme apo jo në këtë atjetër, në këtë janë tek rreth 25% të arum vllakos, 25% e gjithë totalit të studentëve në Republikën e Shqipërisë i përkasin sektorit privat të arsimit të lartë. Është një, le të themi, Shqipëria ka disa vite që po shkon drejt konsolidimit të arsimit në sektorin e arsimit privat në sektorin, themi, në këtë lloj sektori. Është një treg i cili ka luajtshmëritë veta dhe po shkon drejt konsolidimit të institucioneve private, të cilat tashmë kanë fituar betejën qoftë me cilësinë, me standardin, por edhe me shifrat. E kuptoj. Kjo është një betejë e fituar ndoshta pjesë për sa i përket pjesës së ose një betejë që vazhdon midis universitetit publik dhe privat. Nuk mbaron kursi. Nuk mbaron kur. Apo të shohësh, po? Për të specifikuar termin, kur them betej, është në temin, në konceptin pozitiv të gjësë, është një sektor, është një emir publike, arsimi i lartë është emir publike, qoftë e ofruar nga sektori shtetëror, apo qoftë e ofruar nga sektori privat. Okej, do rikthehemi pak, përsa i përket, pra, pikërisht kësajt, përsa i përket arsimit të lartë dhe sektorit publik në kuptimin e asaj që ofruat. Por, vjetë re që universitetet, si publike, si private, materiali i parë që vjen nga gjimnazet. Dhe të dhënat e Bankës Botërore për sa i përket pjesës së sa të informuar, po sa të aftë janë studentët shqiptar, vjet re që 57% e gjimnazistëve janë analfabet funksional në disa prej lëndëve. Që thot, ju e keni në një farë mënyrë përpunimi sa do të mirë që të jeni, se keni lëndën e parë në një farë mënyrë. Atë lëndë e parë normalisht dihet në gjithmonë më tepër në vitet e fundit, le të themi në këto 4 vitet e fundit, mund të numërojmë mbi 35.000 maturant më pak në Republikën e Shqipërisë. Ka shumë arsye, mund të jenë arsye emigrimi, lindjet më pak që, po themi, reflektojnë këtë lloj situacioni. Po, ta ndihmoj dhe regjia me grafikun dhe, përkatës, po? Kjo përkthehet në një numër më të vogël studentësh në tërsi, dhe në një numër gjithmonë më të lartë atyre personave që dëshirojnë të ikin jashtë Shqipërisë. Grafikun tjetër. Nga studimet që universiteti ynë bën, por edhe tregun përgjithësi, tregohet që dëshira e studentëve për të larguar jashtë nuk është, përveç faktit që absolutisht, po themi, ikim për një studim më cilësor në kushte më optimale, por e lidhin dhe me mënyrën e jetesë dhe mundësitë e punësimit më mbrapa në realitetin shqiptar. Pra, se sa hapësirë kanë të rinë sot të përballojnë vetë studimet e tyre në tregun e punës dhe se sa mundësi punësimi kanë më mbrapa. Pra, një situatë e rënduar, le themi, politike, një situatë e rënduar ekonomike, gjithmonë më tepër e bën maturantin shqiptar që të shohë si zgjidhje të vetë largimin nga... Pa, i bëtoni, 4 vitet e fund, 30.000, afërsisht 30.000? Janë bi 30.000 maturant më pak në Republikën Shqiptare. Ja, ta shohë ndoshta dhe publiku në këtë diskutim, dhe ose dhe unë si private dhe publike, që farë përndodh me demografinë shqiptare? Pra, ajo me të kuqë është gjimnazistët të cilët mbarojnë arsimin e mesën përgjithshëm dhe më poshtë është arsimi profesional. Vjet tre që ka një rënje të theksuar apo jo të atyre që mbarojnë gjimnazin e përgjithshëm, që reflektohet pasaj edhe një numër më të vogël që shkojnë drejt bankave të universiteteve. Por gjithsesi, me ndarjen e arsimit profesional dhe ata të cilët vazhdojnë universitetin, në një farë mënyrë bëhet një lloj seleksionimi që ai realisht do të shkojë në universitet për të ndjekur studimet e larta, është më i angazhuar dhe cilësia atyre që vinë universitet është më, le të themi, më konsoliduar dhe më lartë. Ndërkohë, pjesa tjetër e maturantëve, të cilët e shohin veten më afër tregut të punës në mënyrë artizanale, le të themi një elektricist, një hidraulik apo një shkollë tjetër profesionale 2 vjeçare, siç mund të jetë një menaxhim apo një hoteleri turizëm e kështu me radhë, janë të fokusuar në këtë lloj drejtimi. Ajo që është shqetësuese është fakti që pse, po themi, gjithmonë më tepër të rinjt dëshirojnë që të ikin nga Shqipëria. Dhe po të shikojmë statistikat... Pra nuk është vetëm për edukim, por është dhe për arsye të tjera ekonomike apo sociale. Pra nuk është që ky kontingjent të rinjsh u regjistruar në një universitet tjetër atje, por të dhënat që ne kemi
rezultojnë që këta të rinj, po themi bëjnë vetëm një regjistrim para prak universitet, çfarë do dhe nuk e frekuentojnë, po nuk e ndjekin atë lloj. Pra ndryshe nga dekada e shkuar kur shkonin në universitetet të huaj dhe riktheshin pastaj për të kontribuar në ekonominë e biznesit shqiptar. Arsyeja nuk është shkollimi, është arsyeja të largohemi nga realiteti. Okej, dhe kjo është një analizë tjetër ndoshta që i përket kësaj. Po ç'është e rëndësishme në gjithsesi? Por që impakton padyshim sektorin arsimi. Një është pikërisht numri që ju thoni që është çështje demografike apo largimi për arsye ekonomike sociale. E dyta ka të bëjë edhe pastaj me sistemin e arsimit të lartë. Pjesa e ndryshimit të sistemit maturantë tek zgjedhja e universiteteve, si ka ndikuar? Atëherë, fatmirësisht apo fatkeqësisht, unë nuk di ta them, personalisht për mua nuk është, po themi, nuk është i përket një lloj filozofie të tregut, sepse maturanti shqiptar nuk e ka më tashmë të drejtën të shkojë personalisht në një universitet të zgjedhja apo të aplikojë direkt në universitet, por shkon nëpërmjet një portali që po themi menaxhon Ministria e Arsimit. Dhe kjo i heqë të drejtën maturantit shqiptar të shkoj direkt dhe të kontaktoj direkt me universitetin. Kjo e tillë është menduar, ka disa vite që funksionon kështu. Pra, ka humbur, le të themi, kontakti i drejt për drejt, student-universitet. Është njësoj sikur se në një market, ti mos të shkosh të zgjedhësh vetë produktet që do, por te kasa të bësh listën dhe kasierja të ti sjelli ty aty, pra pa i parë dhe pa i prekur. Në këtë kontekst, është zgjatur si procedurë, krijon një lloj, po themi, pa një lloj amullie tek maturanti, e zgjodha në portal, nuk e zgjodha, fazë e parë, fazë e dytë, fazë e tretë, por unë do ta veçoja, po themi, sektorin privat nga kjo skemë. Nëse sektori publik duhet menaxhuar nga sektori publik për të menaxhuar kotat e tjera etj. Sepse finali janë dhe financat publike apo ministrisë. Sektori privat është një sektor që vetë financohet. Në këtë lloj drejtimi duhet të zbatohet parimi bazë tregu dhe parimi bazë tregu do të shkërkesë ofertë marrëdhënie drejt për drejt e personit që do të shkollohet, maturantit që do të shkollohet me institucionin e arsimit të lartë që ofron këtë lloj shërbimi. Në këtë kontekst nuk është thirrja juaj është të ndryshojë të gjithë kjo skemë aktuale. Unë personalisht, por edhe po themi grupi i personave që merren me arsimin e lartë në sektorin privat e shohin të pa nevojshme një lloj zgjatje procedure të tillë për atë kategori studentësh që duan të zgjedhin universitetin. Pra jemi privat. Sot është java e parë e vitit akademik. Ndërkohë janë akoma studentë të cilët janë në proces që duan të tjetër, po themi disavantazh apo tjetër, nuk do ta quaj pa rregullsi, por një element që krijon problematika në procesin mësimor, është fakti që shkolla nisë datën 15 tetor sikurse ka nisur, ndërkohë zyrtarisht vijojnë ende regjistrimet dhe ende, po themi, është ai raundi i tretë i regjistrimeve ku studentët të cilët nuk kanë gjetur veten në një degë apo një profil vinë dhe sistemohen. Ku përfundon kjo? Ka data të caktuara, por është fundi, le të themi, në javën e parë nëntorit, le të themi, bashkë me ciklin master mbyllet apo mesi nëntorit mbyllet totalisht procedura zyrtare. Pas një muaji që ka filluar zyrtarisht. Kjo në këtë kontekst mund të ishte spostimi i regjistrimeve më herët, po themi fillimi të mbaruar provimet e maturës, të ishte komplet muaj gusht dhe muaj shtator për po themi në stabilizimin e politikave dhe e procedurave. Dhe nga ana tjetër të niste shkolla. Kështu që prandaj duhet që sektori privat, të paktën sektori privat që menaxhohet, vetë financohet, të menaxhojë vetë prurjet. Pra kush është interesuar të shkojë në Universitetin Evropian të Tiranës shkon direkt, e kush është interesuar të shkojë në universitet tjetër shkon po në këtë lloj universiteti. Pra mos të kemi një ndërmjetësim që është në këtë rast Ministria e Arsimit me portalin përkatës për të orientuar maturantët. Ky është një ndër problemet, pra menaxhimi i prurjes, pra kalimi nga bankat e gjimnazit tek bankat e universiteteve në një farë mënyrë, auditorët e universiteteve. Për sa i përket problemit të madh tek arsimi të lartë, pra përveç pjesës së skemës së prurjes, e cila vonon dhe shëvëshëson, çfarë është një tjetër shqetësim në mënyrën se si është sot menaxhuar? Arsimi i lartë përgjithsisht ka qenë një lloj mollë ndaluar për brezin e të shkolluarve para 90-s. Dhe në këtë kontekst, këta prindër, pra të cilët u bën prindër më mbrapa, kishin një lloj dëshire të hetu që fëmijët e tyre të shkolloheshin. Dhe pati arsimi i lartë në Shqipëri një bum të caktuar ku njerëzit shkonin vetëm me idenë për të patur një lloj diplome dhe kaq. Me kalimin e kohës, me stabilizimin e tregut të punës ku sot për sot institucionet private marrin në bazë meritokracie, besoj, unë nuk besoj që ka një institucion privat që do të marrë një të paaftë për të falimentuar. Kështu që administrata shtetërore për Lominian është diskutim tjetër, por institucionet private sot mundojnë të zgjedhin personin adekuat, nuk po them më të mirin, por më të përshtatshëm për atë lloj pozicioni pune. Në këtë kontekst shkollat filluan të konsolidoheshin për sa i përkiste dijeve. Prandaj them që kemi ardhur në një pikë të caktuar ku institucionet private, po themi apo të paktën minimalisht institucioni Universiteti Evropian Tiranës si unë përfaqësoj,
mundohet që të jetë, të ketë një lloj përputhje me atë që tregu i punës kërkon dhe me atë çfarë ofrohet. Pra një lloj këshillimi akademik dhe praktik i gjatë gjithë ciklit të studimeve. Nga ana tjetër ajo që është problematike është fakti që deri në fund maturantët nuk marrin, le të themi, një këshillim të duhur për çfarë kanë dëshirë të vijojnë studimet. Kjo është përgjegjësi e kujt? E Ministrisë së Arsimit, të universiteteve? Kjo është përgjegjësi, nuk mund të ta ndaj, por faktikisht... Pa kush do të orientojë, si duhet të jetë kjo politikë? Parimisht duhet shkolla, gjimnazi, le të themi, duhet të ketë një lloj politike të qartë. Bëhet, nuk është që nuk bëhet, por bëhet, le të themi, ndoshta nga persona të patrajnuar dhe pa ditur se çfarë do të kërkojë tregu punës nesër pas nesër. Në këtë kontekst, duhet që sepse përgjithsisht maturantët zgjedhin një degë që pëlqejn prindit apo që reflektojnë dëshirën e prindërve. Pra, nuk është që zgjedh ekonomikun, juridikun apo mjekësinë sepse do vet, por sepse mamin e ka mjekë, baban mund ta ketë një ekonomi se kështu me radhë. Shumica faktikisht. Dhe janë në një moshë ku dëshirat, po themi, e tyre me atë çfarë duhet të bëjnë shkojnë në kahe të kundërta. Prandaj duhet një këshillim akademik që në gjenezë, duke filluar nga viti i parë në gjimnaz deri në maturin ku studentët të kuptojnë aftësitë e tyre. Nga eksperjenca juaj të kjo pjesë, si janë ato degë që janë më të preferuara se që kërkon tregu i punës? Atere, pra në kaq vite në pjesën e arsimit të lartë. Shko, tregu punës nga një, po themi, le të themi, nga një dije e zgjeruar ka shkuar sot në një dije shumë të profilizuar. Nëse më përpara le të themi kishim informatikë ekonomike, që ishte edhe ekonomist dhe informaticien, sot për shkak të universitetin ton e kemi profilizuar atë, pra do të jesh më shumë informaticien e merr të dije nga fakulteti i inxhinierisë dhe informatikës, apo do të jesh më shumë ekonomist dhe merr të dije nga fakulteti i ekonomisë. Pra kombinimi të dyjave nuk mjafton më si më parë. Nuk është më siç ishim përpara që do kishte edhe ekonomikun dhe juridikun, dhe informatikën dhe ekonominë. Pra sot tregu kërkon specialistë të thelluar dijesh në një profesion të caktuar. Ndaj edhe pjesa e akademisë adaptohet ndaj kërkesave sot që ne flasim, Universiteti Evropian i Tiranës, po dhe tregu përgjithsisht kërkon profilizime të tepërta në një furë caktuar. Pra në ekonomi, po ekonomi çfarë? Je ekonomist apo je menaxher ku në industrinë e shërbimit, në industrinë spitalore, në industrinë televizive, në industrinë e sporteve e kështu me radhë. Pra profilizimi i dijes sot është nga elementet më të rëndësishëm që tregu punës kërkon. Mos të jemi një, le të themi, një menaxher i përgjithshëm, po për çfarë je menaxher i përgjithshëm? Në këtë kontekst, evoluimi i tregut bën që dhe shkolla, le të themi industria e arsimit të lartë, ta ndjekë atë. Dhe gjithmonë, fatkesisht, shkollat janë gjithmonë një hap më mbrapa tregut, sepse është tregu që dikton. Grafikun tjetër ndërkohë, pra kthehemi edhe një herë te grafiku më parë për sa i përket trendit të numrit të maturantëve ose të regjistruar në universiteteve. Por ndërkohë, si për sa i përket financimit, pra është një diskutim i madh që financimi për frymë ose për student është i ulët në Shqipëri. Si do menaxhohet e ardhmja, pra në formën që është universitetet private ka një tarifë e cila është konkurruese ose është e lartë, ndërkohë universitetet publike? Atëre, nëse do doj mendimin tim personal, un jam i tillë që universiteti apo shkolla e lartë të jetë e vetë financuar nga studenti, qoftë në privat, qoftë në shtet. Pse them këtë? Sepse nuk mund të ndërgjegjësohet në një universitet publik një person që pagon le të themi 20.000 lekë të reja në vit. Dhe nuk e pse ti, unë, apo kushdo person tjetër që mund të mos ketë fëmijë, apo i ka fëmijë në një universitet privat, apo i ka jashtë Shqipërie, të paguaj për atë që abuzon atë lloj sistemi. Pra ato taksa që merren, abuzohet, por ka rast abuzimi. Ato taksa që merren nga ne, për mua të shkojnë për infrastrukturë, për shëndetësi, për polici, për arsimin parashkollor. Pra le të merren, por destinacioni të jetë aty ku ka nevojë shoqëria. Dhe shkolla e lartë është një përgjegjësi personale e gjithë secilit nga ne të jetë me vetë financim. Pra nuk mundet të bësh një shkollë të lartë me sot le të themi 150 apo 200 euro në vit. Patjetër që shteti do të ketë përgjegjësi sociale për ata që kanë pamundësi ekonomike, duke ofruar bursa sociale personave që vijnë nga shtresa në nevojë. Sikurse dhe bursa ekselenti, kushdo që të jetë fëmia, një miliarderi apo një personi që nuk ka mundësi financiare. Pra shteti mjafton të financojë bursat e ekselencës dhe bursat sociale, pamundësitë ekonomike, dhe pjesa tjetër duhet të jetë me vetë financim. Vetëm kështu rregullohet dhe vijnë le të themi në kushte të njëjta ky lloj sektori. Dako, u bë një diskutim i madh, bashkë kemi qenë prezente dhe kemi ndjekur nga afër që për vite me radhë u fol për reformën e arsimit të lartë. U bën protesta, u bën diskutime, u bën akuza që po përfitojnë universitetet private. Si është realiteti sot? Sepse po shohim më fal, po shohim pra gjithë diskutimin që universitetet private përfitojnë terren. Dako shoh që universitetet private mbeten prap pas universitetit publike dhe kështu do jetë trendi për një kohë gjatë apo jo? Trendin real ne do ta kuptojmë në numër studentësh. Trendin real ne do ta kuptojmë nëse ditën kur do vi
nëse vjen ndonjë që të financojë studenti dhe studenti zgjedh universitetin në funksion të cilësisë që ai ka. Pra, ato pare që i takojnë studentit, mos i marrë universiteti, po ti marrë studentit i shpenzojnë në ato universitet që ai ka dëshirë. Pra, dhe studenti nuk besoj që do të zgjidhë një universitet që nuk ka vlerë, sepse në fund ditës është e ardhmja e tij. Diploma që ai merr dikton tregun dhe mundësinë e tij të punësimit më mbrapa. E para. E dyta, për sa i përket le të themi reformës, un besoj dhe jam i bindur që ka dështuar totalisht, nisi mirë, nisi mbar, por sot nuk është që kemi një reform të mbaruar. Sot kemi mjaft problematika në tregun e arsimit të lartë. Kemi reform të mbaruar, por të mbaruar. Nuk kemi një reform të përfunduar, pa të mbaruar, nuk ka mbaruar ende si reform. Pra nisi mbar, nisi po themi me një energji realisht të madhe, me një gjithëpërfshirje të grupeve të interesit, por sot un do mendoj që ka ngelur pa mendoj dhe janë fakte që kanë ngelur pa përfunduar ende. Çka kanë bërë pa përfunduar realisht? Pra në kuptimin e final të qështë. Nëse do të futim pasaj në qështje teknike, ka shumë element të reformës, shumë pika të reformës që nuk përfunduan kur. Jo, në konceptin publik është që reforma u bë, ka mbaruar dhe po ekzekutohet. Absolutisht nuk është e vërtet. Së është e vërtet. Nëse do të ulemi, apo do të kemi një emision, enka se pëtën e mund të i marim konkretisht do e bëjmë në rase të reformës, zbarë një të vërtet. Pra, gjithë perceptimi është që ka mbaruar reforma dhe reforma ka prej për reforma nisi mbar, u përfshin gjithë grupet, por përfundoi aty. Pra, ndoshta nga presioni i, po themi, i presionet të ndryshme, po nuk di që të them, ngeli në një moment caktuar, ngeci një moment caktuar dhe gjithë interesi sot i minimalisht sektorit privat është që reforma të përfundoj. Pse? Sepse të kthehemi në kushtet barabarta loje, nuk mundet të jemi në kushtet të ndryshme, kur kemi të bëjmë për një të mirë publike. Kuptoj, po ndërkohë ditën e parë të shkollës dhe gjithë mediat këtë dha me lajm të madh që ishte protestë studentë dhe pedagogëve në Universitetin e Tiranës, ku thoshin që arsimi do të jetë falas. Pra një krah që vazhdon akoma diskutojnë që arsimi do të jetë falas. Shikoj, para se të flasim duhet të jetë falas apo s'duhet të jetë falas, ne duhet të flasim për cilësinë. Dhe vetë qeveria shqiptare solli në le të themi në Shqipëri një kompani nga kompanitë më prestigjioze që A, kompani britanike, që bëri, le të themi, akreditimin apo vlerësimin e situatës të universiteteve në Shqipëri. Pra le ta nisim nga kjo, të shikojmë. Pra jo falas apo jo falas, po cilësi dhe jo cilësi. Sipari cilësi apo jo cilësi. Pra s'mundet shoqëria jon të ketë luksin të përballoj shkollimin falas për ata që nuk duan ta bëjnë shkollimin, për ata që rrin vite e vite dhe nuk përfundojnë studimet e tyre, për ata të cilët rrin vite e vite dhe mbarojnë me mesatare 5 dhe nuk kanë është zërse se kanë bërë atë shkollë. Pra nuk e kemi luksin, ne nuk kemi as Angli, nuk kemi as Itali, nuk kemi as vend me fuqi financiare që mund të përballojmë studimet falas të një kontingjenti të caktuar. U mendoj që shteti mund të marrë përsipër dhe duhet të marrë përsipër financimin e atyre që kanë pamundësi ekonomike, pra kontingjenti bursave sociale, që janë familje të nevojë, dhe të financojë dijen dhe të mirin, atë që ka, po themi, ai që përkthehet në bursën e ekselencës. Pjesa tjetër, pa, do të thënë, nuk ka diskutim që duhet të paguaj. Duhet të paguaj për një shërbim që merr, sepse është një, po themi, është një shërbim jo i detyrueshëm. Pra, ke dëshirë dhe aftësi, bëje, nuk ke s'ke pse ta bësh, ose më saktë nuk ke pse të paguaj unë, as ti, as një person që ka mbaruar, fëmijët i ka mbaruar arsimin, për një person që nuk do të mësoj dhe të lexoj. Po ndërkohë po të shohim, pra se thua që jo është, pra gjithë argumenti është që arsimi privat është i shtrenjtë, por para 10 vitesh ajo që është kolona e tretë dhe e shohim në grafik ka qenë zero, sot është diku të po afrohet me atë të universitetit publik, pra tregon që qytetarët i kanë mundësitë financiare, pse nuk lehet e plot skema që dhe shteti jeti përfshirë? Pa, a pretendoni ose mendoni qytetarët me kjo kolon do ndryshojnë të bëhet më lart? Në realitetin shqiptar sot gjithmonë më tepër ka pamundësi ekonomike, fatkeqësisht. Pra fuqia blerëse ka rënë ndjeshëm. Ajo që universitetet private po mundojnë të bëjnë është të gjejnë akomodime të studentëve nëpërmjet bursave, nëpërmjet financimeve me zero interes duke përdorur sistemin bankar si një ndërmjetës e kështu me radhë. Pra, duke mos qenë kushtet të barabarta loje, sektori privat i rëndojnë veç detyrimeve që ka si biznes për të paguar dhe jemi krejt normal që duhen paguar. Dhe politika sociale dhe farë mënyrë të bronçka. Pra, bënde politika sociale. Duke reflektuar natyrën e ekonomi shqiptare. Sot që në flasëm, Universiteti Europian i Tiranës ofron 500 bursat për tyra në 750.000 euro financim për një përgjegjësi sociale. Për studentët e mirë, për studentët e ekselencës, studentët që ka nevojë, po themi, ka një bursë sociale e kështu me radhë. Pra, ekonomia shqiptare nuk e ka luksin që të përballojë një pagesë të lartë të një universiteti privat. Prandaj kërkohet edhe rregullimi i tregut.
ku të reflektohet kostot reale si në atë universitetin publik dhe privat, por dhe shteti të jetë ndër mjetës dhe financuesi mund të jemi studentët. Nëse unë jam i parimit që shteti duhet të financojë studentin, e mirë studentin në pamundësi financiare reale dhe pjesa tjetër pasaj duhet ta zgjidhë siç zgjidhet në një ekonomi tregu. Arbi Agalliu, faleminderit për pjesëmarrjen, ndërkohë për sa i përket një fjali të fundit ndoshta, gjimnazet të cilat janë kryesisht publike. Si e shihni këtë treg? Ka potencialin ata në universitetet private? Nuk mendim që janë kryesisht publike, ka shumë dhe shumë gjimnaze jo publike, por përgjithsisht mendohet që universiteti është kapelja e studimeve dhe përgjithsisht prindit mundojnë që të kursejnë pare për t'i shpenzuar në universitet. Dhe prandaj thashë në Shqipëri nuk ka luks ekonomik. Janë të paktë ata që financojnë, po themi, që nga dita e parë shkollës deri në ditën e fundit në privat. Kështu që në këtë kontekst mundohet që kapelja e studimeve që janë dhe studimet më të rëndësishme që janë studimet universitare të zhvillohen në universitet cilësor. Arbi Agalliu, faleminderit që përmendët ftesën. Zonja Zotrishe me Arbin Agalliun, administrator në Universitetet Evropian të Tiranës, ku folëm pikërisht për çështën e java e parë e arsimit të lartë për hapjes së shkollës së universiteteve, për diskutuar për sfidat e këtij sektori. Faleminderit, shihemi sërish javën e ardhshme.